Isa Mustafa mund të ketë pasur gabime të tjera në politikë, por gabimi kapital i tij dhe me pasojat mëdha mban emrin Vjosa Osmani. Në vitin 2019, Mustafa, si dhe një pjesë e madhe e elektoratit LDK-s u bend se pakënaqësitë e Osmanit kishin të bëjnë me brengat e saj gjenuine për të ardhmen e partisë e nuk lidheshin me fatin personal. Prandaj, Mustafa ju përgjigj thirrjes dhe vendosi barset e listës e kandidate për kryeministre Osmanin. LDK-ja vazhdoi duke bërë koalicion me Albin Kurtin më pas. Në marrëveshjen e koalicionit, të negociuar nga vetë Osmani, thuhej se kryeministri, pra Albin Kurti, nuk mund të bëjë ndryshime në përbërjet të qeverisë pa njoftuar paraprakisht partnerin. Albin Kurti bëri ndryshime, nuk e njoftoi LDK-n, e shkeli marrëveshjen që Osmani vetë e kishte negociuar dhe çfarë bëri Osmani? Ju bashkua Kurtit, njeriu që ja shkeli marrëveshjen. Kjo konfirmonte se ajo kur s'pati hall partin po veten, por tashmë ishte vonë. Ajo e goditi bashkë në shtyllë kurrizore LDK-n, duke ja shkëputur një copë të rëndësishme me guxën e saj për t'ia quar përfundimisht Albin Kurtit. Sot kemi një situatë pothuajse identike, normalisht me specifikat e kontekstit që ndryshojnë, por që në esencë përbën fabulën e njëjtë. Ramiz Ladrovci, kjo hajgare që ka dalë jashtë kontrollit, pasi e kishte votuar me kënaqësi Memli Krasniqin për kryetar partije, kur ky i fundit i doli kundër, Ladrovci u revoltua dhe me fuqinë e milionave që i qëndrojnë pas, filloi një kampanjë të egër mediatike, duke treguar se si ka pakënaqësi të mëdha në leadershipin e partisë. I mbushur armatim edhe nga vetëvendosja, Ladrovci veshi kostumin e viktimës, po si Vjosa Osmani, dhe filloi vajtimin se si ky është një kësul kuqe që po i bëhet e padrejtë. Fitoi dhe pasi fitoi, vendosi kusht që Memli Krasniqi të largohet në mënyrë që këtë kthehet prapë i lumtur në partinë e zemrës. Krasniqi u largua dha dorëheqje. A u kthye Ladrovci pasi u plotësua kushte? Normalisht që jo, sepse çështja kurrë ishte ajo që ky e reklamonte nga fillimi. Ladrovci do pushtet, ama më shumë pushtet, njëjtë si Vjosa Osmani. Dhe këtë pushtet e sheh po ashtu në për rrugën e njëjtë si Vjosa Osmani. Edhe sikur t'ja plotësoj të gjitha kushtet Bedri Hamza, Ladrovci sot nuk kthehet. Gjithmonë do të zbuloj një kushtri, një temë tjetër, një pakënaqësi më shumë. Sepse Ladrovci, pothuajse me fraza identike si të Osmanit, dëshiron ta shkëputës një pjesë të elektoratit PDK-s me arsyetimin se ky është PDK-ja vërtet. E në fund, atë elektorat që ja bashkoi Albin Kurtit, njëjtë si Vjosa Osmani, për të marrë edhe ky pushtetin që ky beson se i takon. Ai tash po kërcënon njëjtë si Vjosa Osmani me një listë të tij, listë e cila ka veç një elektorat, atë të PDK-s. Po pse Ladrovci e Albin Kurti kombinohen kaq shumë? Le të filloj me Kurtin. Grupi i parë që është larguar Albin Kurtit është grupi i familjeve të dëshmorëve, veteranëve të luftës dhe familjeve që në forma të ndryshme lidhen me luftën. Ata, njëjtë në vitin 1999, edhe sot me gjasjen të parë që e kanë vrejt rrezikun antikombëtar. Kush do të ishte ideal për rikthimin e këtij grupi kaq të rëndësishëm për ta mirëmbajtur veten lart përqindje? Dikush si Ramiz Ladrovci me shok. I keni parë edhe takimet e fundit Ramiz Ladrovcit, me Bekim Jasharin, me Sulejman Selimin, me Agim Qekun. Çfarë kanë të përbashkëta njerëz? Asnjëri prej tyre kurrë nuk e ka kritikuar Albin Kurtin. Ata nuk e kanë kritikuar Kurtin as kur shefja e grupit parlamentar i foli me Milan Radojqiqin kundër veteranëve të luftës. Nuk e kanë kritikuar Kurtin as kur ky u azgjodhi zëdhënësin e Beogradit për kryeparlamentar, Demal Bashën pra. Nuk e kanë kritikuar as kur Kurti e shpalli hero Oliver Ivanovićin. Nuk e kanë kritikuar as kur Kurti e lëvdonte Goran Rakiqin se ai po e ruan qetësinë veri. Kurrë, asnjëherë, asnjë kritik. Madje, Bekim Jashari pothuajse ka koalicion të hapur me Kurtin, e Sulejman Selimi mundohet na bindë edhe sot se Kurti ka qenë luftëtari i egër në luftë. E Ladrovci me këta njerëz që nuk e kritikojnë kur Kurtin, madje kanë lëvdata për të, po na thot se do ta rrezoj Kurtin me ta. Qysh, kur qysh? S'është as ideja aty. Këta janë guxoj e re që ja sjell Kurtit këtë grup kaq nevojshëm elektoral, e ai në këmbim u jap tyre pushtet të cilin këta besojnë që e meritojnë, por PDK-ja e poshtër kur nuk u dha. Kështu, me Kurtin që e rimerr atë vot, e mbase e rrit, e me këta që vazhdojnë qetësisht me milionat e tyre,
por edhe me diçka më shumë pushtet, jetojnë t'lumtur gjithë. Për të këtë coptohet dhe ironia e fatit, del Ramiz Ladrovci e thot se gjithë këtë po e bën se është PDK vërtet, se e do fort Hashim Thaqin, e do fort Kadri Veselin, por ju desh dal nga partia se këta që janë tash kanë devijuar nga qëllimi vërtet. Pra, Ramiz Ladrovci është një Vjosa Osmani në pantallona, asgjë më shumë. Por Bedri Hamza ka në dorë të mos se bëj gabimin e njëjtë si Isa Mustafa me Vjosa Osmani dikur.